Luis Zeli mbetet personazhi më i ndjekur, më i kërkuar dhe më i lakuar në Shqipëri, së bashku me partneren e tij, Chiara Tito. Kështu batutat e tij janë kthyer në slogan, ashtu si titulli i filmit në kuadër të dashurisë, marshkas nga patuta e Luisit në kuadër të lojës. E me sa duket edhe dritjeli, ashtu si që Luisi drejtohet Chiarës, do të kthehet në brand. Kështu Luisi sot ka veshur një bluz me shkrimin e printuar dritjeli dhe ka bërë një postim shoqëruar me shkrimin. Vera po afronte dava mundin të sfidoj të gjitha linjat e veshjeve ndërkombëtare. Drit dielli, coming soon. Së shpejti me sa duket, drit dielli do të jetë brendi veshjeve të Luisit. Tashmë veç muzikës, duket se Luisi do të tentoj edhe modën me markën e tij të personalizuar. Sot bebusja është 2 kg kuma.